Pretendenti për fronin mbretëror të Shqipërisë, Lega Zogu, i është rikthyer takimeve me përkrahasit e monarkisë në Përrethe. Lega Zogu, i shoqëruar nga bashkëshortja Suzani, biri Lega dhe drejtues të partisë Lëvizja e Legalitetit, është takuar me monarkisë nga Lezhë dhe Shkodra. Në rrugë të Shkodrës, vargu i makinave shtuar së tepërmi duke shkaktuar kurreshtin e banorëve të qytetit verior. Pas takimit në bashkinë e qytetit me kryetarin Ormir Rusi dhe prefektin Gjergj Liqeza, pretendenti për fronin mbretëror shqiptar Lega Zogu ka vendosur tufa me lule pranë monumentit të poetit të njohur Gjergj Fishta dhe memorialit të rënve të 11 prillit 1991. Pasi ka mbajtur disa minuta heshtje, Lega Zogu ka ngjitur shkallët e Universitetit të Shkodrës për të takuar intelektualet e qytetit. Në këtë takim, ai ka premtuar zhvillim ekonomik të këtij qyteti në rast se në Shqipëri vendoset monarkia. Në rast se dëshironi një referendum, unë jam gati me jo përgjigje. Unë e di se çdo shqiptar ka dhimbje e vujtje. Edhe neve kemi pas, edhe i kemi ato dhimbje edhe vujtje. Po i kemi dy fish, për arsye se kemi dhimbje edhe vujtje, jo vetëm për vetën tonë, po edhe për gjithë popullin shqiptar. Ndërkohë, princi Leka është ndarë nga familjarët e tij për të marrë pjesë në një festë të organizuar nga Tërinë Shkodran. Disa vajza i kanë kërkuar princ Lekës autografe dhe ai nuk ka hezituar. Tinguj dhe muzikës e kanë gjetur princin Leka mes të rinjve. Edhe pse nuk e zotëron plotësisht gjuhën shqipe, princi Leka ka gjetur fjalët për të përshëndetur bashkëmoshatarët dhe ekipin e futbollit Vllaznia. Unë do të doja të përshëndet që gjithë ju që jeni të pranishëm. Ju falëndes shumë për këto fest, e për suksesa, e për zemra ime është bashkë me ju. Kjo ishte vizita e pare pretendentit për pronin mbretëror shqiptar Lega Zogu në qytetin e Shkodrës që nga viti 1997.